Koha e pandoshkrueshmërisë ka marrë fund, shkëlqim Hajdari ngre alarmin. Mirë ai që ka vjedhur lekët nga fondet publike, po ngushtohet rrethi. Arrestimi i kryetarit të bashkisë së Lushnjës, Fatos Tushe dhe 10 zyrtarëve të tjerë, përfshirë dhe një biznesmen, ka bërë shumë buj në media dhe opinionin publik. Ish prokurori shkëlqim Hajdari, duke folur mbi arrestimin e SPAK në Lushnjë, tha se ka ngritur alarmin për të gjithë zyrtarët e administratës se kush ka vjedhur dhe ka abuzuar të paktën një herë me fondet publike, do të merret i pandehur dhe do t'i viditat përballet me drejtsin. Sipas tij, koha e pandëshkueshmërisë ka marrë fund pasi në të gjitha bashkitë e vendit do të ketë arrestime. Hetimi nuk fillon nga vlera një abuzimi tenderi, por nga koha kur është bërë një denoncim. Kur ka pasur një indicie, i jepet dosja një oficeri të policisë gjyqësore, i vihet numri dhe fillon hetimi. Vendosen disa njerëz për atë çështje dhe kjo është. Unë po ju them diçka. Mirë ata që kanë vjedhur 100 darkë nga fondet publike, sepse do t'i vi koha. Të gjithë të 61 kryetarët e bashkive duhet të friksohen. Për të gjitha bashkitë ka denoncime dhe të gjithë do të përballen me ligjin. Nuk ka më të fortë apo të pandëshkueshëm. Koha e pandëshkueshmërisë mbarohi. Çdo person që ka abuzuar me të mirat publike një ditë do të marrë ndëshkimin, ka thënë ai.